Biznesmeni Klodian Allajbeu do tjetë pronari I ri I Spitalit Amerikan. Blerja do të kryet në përmjet marjes e kontrolit aksionerit të vetëm të American Hospital, shoqëris holding të regjistruar në Holland, Balkan Alliance Healthcare BV. Klodian Allajbeu do të blejt 86.3% të shoqëris në përmjet një tjetër kompanije të regjistruar po në Holland, KA Healthcare BV, për një çmim të vlerësuar në rreth 24 milion euro. Blerja do të financohet pjesërisht me një kredi nga banka unkareze OTP dhe filiali I saj shqiptar OTP Albania në vlerën e 16 milion eurove. Kredia do të merret nga kompania American Hospital, që në vijim do të hyjë në marrëdhënie huaje me aksionerin e ri kontrollues KA Healthcare BV për të siguruar fondet e nevojshme për vlerjen e paketës kontrolluese të aksioneve në Balkan Alliance Healthcare BV. Për këtë qëllim, American Hospital ka vendosur si kolateral financiar veç garancive të tjera në favor të OTP-s edhe OTP Albania 100% aksioneve të saj, si edhe të filialeve të kontrolluara International Hospital dhe American Hospital Kosova. OTP është angazhuar të dispersoj gjithashtu një kredi të dytë në vlerën e 9.5 milion eurove që do të shërbejë për rifinancimin e detyrimeve që kompania e kontrolluar nga American Hospital International Hospital ka tek Banka Europiane për Rindërtim dhe Zhvillim dhe Banka e Detit të Zi për Tregti dhe Zhvillim. Spitali Amerikan është spitali I parë privat në Shqipëri I themeluar në vitin 2006 si Univers Alp Shah, pikërisht nga Klodian Allajbeu në partneritet me dy kompani turke. Në vitin 2008, kompania u ble nga Balkan Alliance Healthcare BV, shoqëri e regjistruar në Holland, por e kontrolluar nga një fond investimesh amerikane, I specializuar kryesisht në investime private equity në kapitalin e ndërmarrjeve të vogla dhe të mesme. Pas blerjes nga aksionerët e rinj, Spitali Amerikan do që një proces gjerimi të mëtejshëm në Shqipëri, ndërsa në vitin 2011 hapi edhe filialin e saj në Kosovë, American Hospital Kosova, shoqëri e kontrolluar në masën 100% nga American Hospital në Shqipëri. Në vitin 2018, American Hospital u zgjerua mëtej me blerjen e filialit shqiptar të grupit spitalor grek Higea, sot International Hospital. Me kalimin e viteve, Spitali Amerikan është bërë gjithnjë më dominues në tregun e shërbimeve spitalore private në Shqipëri. Për vitin 2021, American Hospital dhe filiali I saj International Hospital raportuan një xhiro prej më shumë se 10.4 miliard lekësh. Kjo shumë përbënte mbi 85% të xhiros së spitaleve të licencuara private në vend. Spitali Amerikan dhe filiali International Hospital në fund të vitit 2021 raportonin një total aktivesh në vlerën e 11 miliard lekëve, rreth 96 milion euro me kursin e sotëm. Mbështetur në pasqyrat e audituara financiare të kompanisë, performanca e Spitalit Amerikan, qysh nga themelimi e deri në fund të vitit 2021, ka qenë gjithmonë negative. American Hospital e mbylli vitin 2021 me një humbje neto në vlerën e 181 milion lekëve. Humbjet janë zgjeruar me 158% krahasuar me vitin 2020. Kompania raporton një bilancë humbje të akumuluara ndër vite për një shumë totale prej 1.44 miliard lekësh, shumë kjo sa gjysma e kapitalit të paguar aksionar. Megjithatë, sipas burimeve nga kompania, humbjet fiskale nuk duhen lexuar detyrimisht si indikatori një performance negative të investimit. Burimet shprehen se vlerësimi I brendshëm I ecurisë së investimit bëhet mbështetur në treguesin e EBITDA, fitimi para interesave, taksave, zhvlerësimit dhe amortizimit. Dhe për vitin 2021, grupi American Hospital, përfshirë filialet, kishte një EBITDA pozitive në vlerën e rreth 9 milion eurove, gjithnjë sipas këtyre burimeve. Në aktivitetin spitalor, amortizimi ka një peshë të lartë në strukturën e kostove dhe ky zë sjell një ndikim negativ në rezultatin final financiar të shoqërisë, marr nga Monitor. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë I fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.